dictator, nga Glodoni, legendar dhe Gjoni, Juriko, në zemër luleve të kosharës, brigodës 138, agim Ramadoni, lavdit rjetë më të shmorve, lavdit dritave tona. Po, o man kanë kritë të amurin latë, po ma që ma të dohaj, lavdi për jetë të ma dritës tonë, lavdi rrugës tonë, për e kja është për desë, për jetë të ma gjëllë të shmonë, lavdi dritave tona, për e nishë për blemi, o që ma të dohaj, për jetë kina me të mojtë menë, me të haru kur për jetë ja, lavdi drita jonë, lavdi lulja jonë, Perenia të shpërbet, e maj Perenit ku shka pojtë, po këto drita nuk besin. E këto drita, kam të njuhet për nëmë Kosovën, që sot nga për zomë i lirien, nga di për jetë e mato. E, nga di, nga di për jetë e mato. Aprile Sulemoni, Aprile Maloku, Gje Morina. Po, Aprile Asiqe, lavdi për jetë e matë, lavdi dritave tona. Perenia është për jetë, perenia është për të falë. O, Zotë, për jetë, është në të njësot për jetë. Një manrekaj, që të e kam një manreken të dritën tonë, një azire gjepi, lullja jonë, javdi për jetë e matë, sa petre gjepi, e gjithia nonë, perizoj nonë, tu jemi. Lorin Maliqi perizojt, së do vinës, po me listë të tjetin e kina për kursel e Bajram Sulejmonin, Me 28 shtator,
e kena në Perezaj. Dy lullet së të vinës, po lavdit e shmorve, lavdit rritave tona, o lullet e koshores, po më shkelqeni, edhe shpirti ju ajo në qjell, me neve, lavdit për jetë të më të shmorve, lavdit, nalë.